Tre kandidatët për postin e kryetarit të Lëvizjes Socialiste për Integrim zhvilluan një takim me strukturat e kësaj force politike në kryeqytet. Kreu aktual Ilir Meta u shpresi në çdo vendim dhe në çdo veprim. Duhet të udhëhiqemi nga dëshira për të rritur shpresën se Shqipëria është një vend me të ardhme. Dësia duhet të ketë vetëm ideologji, interesin e publikut të gjithë. Dhe duhet të ketë vetëm një lapsë për të çështje që është transparenca me qytetarë. Në çdo vendim, në çdo veprim, ne udhëhiqemi nga dëshira për të rritur shpresën se Shqipëria është një vend me të ardhme dhe të ardhme Shqipërisë, rinia e saj, do të qëndrojë këtu. Kandidati tjetër, Zahir Rokaj, theksoi se LSI-ja ka qenë forca politike që për stabilitetin e vendit ka pranuar aleanca edhe kundër atyre që mendojnë ndryshe. Kemi qenë forca politike që për stabilitetin e vendit kemi pranuar aleanca edhe kundër natyrës forcës sonë politike. Por sepse kemi vlerësuar se në ratë parë, për te, interesave tona politike janë interesat e qytetarve dhe të vendit. Por këto aleanca duhet jenë të kujdesshme dhe duhet bëhem një baza programore të përputhshmërisë të programeve politike. Në fjallën e ti para strukturave, kandidati për kryetar të LSI-s për Parim Spahiu, tha se të gjithë duhet të vijemi në shërbim të zgjidhjeve të mëdha. Por ne themi që këtu vend mund bëhet dhe prandaj jemi politikë. Nisur nga ky dhe nga ky besim bindje, ndryshe do ishte e kohë dhe hipokrizit kërkonin votat e shqiptarëve. Dhe për këtë, ne duhet vijemi në shërbim të zgjidhjeve të mëdha, që vendi kërkon nga ne, jo duke guankuar dhe as duke ngritur duart lart, por duke marrë përgjegjësi udhëheqëse në mbar Shqipërinë.